Si të një misi publiko. Mirë. Jo, i po i lirin pas vetes. Pas vetes, kështu që më erdhi. A, ta thashë vjen që keni. Shqipja, para se të shkojmë ke Alt Market, do thot një gjë shumë interesante. Kush është idealizuar këtu shqipeve? Idealizuar... Këtu kene memra me mbje, për të i thuash. Bledmane, idealizuar hipokrit, dhe nga Ervin Kurti nuk... E prisje që? Jo, nga Ervin Kurti nuk e prisje që thonë dhe pa edukat, se i bje rrath parë më ofendon prindrit, pas taj më ofendon në ma. Yes, pas nuk të sa, shqipe. Ervin nuk të sa, Instagram më shkruajnë kështu, nuk ishte opinioni. Nuk është opinioni im, dhe oni them, nuk ka lidhje shqipe me debatën, ma të që është të vërtej. Edhe jo me prindrit. Jo, së ta kam thonë, jo, sa po e the vetë. Ta thash unë që thot publiku kështu. Ti sa po e the vetë, Ervin Kurti. Unë do të citoj i herë, apo ta marr nga Instagram ta thej të plaku. Shqipe, mos u kapim pikën e presje, je gocë rritur, je gocë arsimuar, mos u bësh kështu. Premtime të mëdha, e para. Do të me ty, jo. Që rini aty, mos u largoni se zotëria sot edhe do na këndoj një super gjë. Por, Alt Market ju e dini që ka të shmime, cilësi, dhe ka dhe atë bumin e madhë që është shorteu. Apo jo, migote? E shumë e sakt, Manush. Këtë vit për zhvillohet shorteu shumë më i madhë, më i madhë që është zhvilluar ndo njëherë për 100 milion të lekës të vjetra nga Alt Market. Si mund të bërë një pjesë këti shorteo, ju a them unë, mi afton të bërë një blerje për 10.000 lekës të vjetra, të shkojnë të Alt Market, të vendosin një shorteo në bronda dhe të bërë blini një ndër produktet e shorteut, që janë brendet tona partnere, dhe mund të jeni ju një ndër 10 fituesit, por duhet të nxitoni, sepse shorteo ka një fund. Ama, nxitoni pra ti patu. Nxitoni biletë, një shorteo. E di si jave? Shorteo të. Je aq e dashuruar me Alt Market, sa merë dhe pjesën time të skenarit. Atë do të themun, nxitoni Alt Market. Nxitoni se të në datë, Magnus, duhet të themi dhe datë, në datë 11 janar është finalja, kështu që nxitoni. Okay, Alt Market, Manush, jam edhe unë këtu, se pas do të kërkoj 5.000 lekëshin e publiku. Jo, e di qa, pas të më është pjesë dytë, që qëve jode pjesë dytë. Ti ke qëtë pjesë dytë. Mirë, oke, në regullë. Sabian, jemi gati për këmën. Manush, da bëjmë ke leti dytë, ti jave mërësit e dorë një artisti, si të Sabian.